Besoj që shë tani që mbaruam dhe kursin kulinar me peta bureku, mund fillojmë të flasim për energjin dhe për sektorin energetik në Shqipëri. Uh, në raport nuk di gjova asë një fjalë kesh managjim, edhe për më kesh kur fillon të citohet, do të thotë që duhet a marrës tekstin dhe ta ledzosh ashtu si të qështë, kur thua citoj, dhe jo të shtosh në fund pra, është kesh manajuar, se përsta e nuk është më citim. Me gjitha e të, e kam treguar dhe njerë tjetër, ky është prodhimi i vitit 2021 dhe vazhdojmë të themi që është prodhuar më shumë nga vitet e tjera, por ndërkohë, problematika i shëndron se prodhohet në 6 muajt e partë të vitit, dhe këtu kemi rënjën e kësaj kurbe, ku nuk ka mëreshje. Dhe që fa ndodhë? Prodhimi total në të vënda si energji si realizuar për vitin 2021, në të vërtet në total të ti ka qënë 8.9 teravator, por në ndërko 5.3 janë prodhuar nga kaskada e drinit dhe pjesa tjetër 3.6 janë prodhuar nga ecet e vokla. Në vitin 2011 dhe në 2010, që njën si dy nga vitet me prodhimin më të matë, Vetëm nga kaskada e drinit janë prodhuar mbi 7 tera, pra 2 tera më shumë nga që janë prodhuar në 2021 që po t'i gjojmë sot këtu. Dhe ju e mba një mëndë 2010-ën, që sa do tera prodhoshë nga kaskada, 25% e këti prodhimi shkonte me humbje dhe Shqipria jetonte në ersirë. Prodhimi maksimali energjisë elektrike i realizuar nga kesha për periudën 2009-2021 është arritur pra në vitin 2010 dhe jo ashtu, si që u tha sot, që është arritur në 2021. Në 2021 është prodhimi heceve të vogla dhe i kaskadës të drinit që s'jel atë shumë kumulativa. Në ndërko, duhet të themi disa fakte tjera. Duhet të themi disa fakte që kanë të bënjë sot, me shënë se sot ishte raporti i entit regulatorë, të energjis, disa fakte të vërteta që kanë të bëjnë me gjithë shkaj që ka bërë qeveria Rama nga 2013 dërë në sot. Për mjë shkëbutje publicitarit, anik themi së pas pak.